sot Partia Demokratike nis fushatën elektorale me një hap të madh për fitoren e thellë Partisë Demokratike me hapin e përzgjedhjes së ekipit më të mirë me cilën ne do t'i prezantojmë qytetarëve. Sot qytetarët shqiptar me këtë proces që e nisim nga Kukësi kanë mundësinë të shikojnë dallimin midis një partie, Partisë Demokratike, që përzgjedhjen e kandidatëve ja beson qytetarëve dhe anëtarëve të partisë saj, dhe partisë kryeministit Nike, që kandidatët i përzgjedh në bashkëpunim me Nikën dhe shokët e tij. Unë dua t'i bëj thirrje çdo anëtari të Partisë Demokratike të marrë pjesë në gjithë Shqipërinë në këtë proces që ndodh për herë të parë në një parti politike, ku vullneti i anëtarëve dhe qytetarëve shqiptarë është ai që do të përcaktoj ekipin me cilin ne do t'i drejtohemi dhe do t'i kërkojmë votën qytetarëve shqiptarë. Zëri i tyre, mendimi i tyre në përzgjedhjen e kandidatëve është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse kandidatë që zgjidhen nga qytetarët me votën e tyre, me vullnetin e tyre, që përzgjidhen nga anëtarët do t'jenë pikërisht njerëzit që nesër do të punojnë për interesin e këtyre qytetarëve. Prandaj apeli im është për çdo anëtar të Partisë Demokratike të marrë pjesë në këtë proces demokratik e ripërsëris që ndodh për herë të parë në Shqipëri dhe që ndodh vetëm në Partinë Demokratike, duke bërë një dallim të qartë midis nesh, Partisë Demokratike dhe Partisë Komuniste.